Demagia, edhe babgjyshin jem, kur i kanë pa internu atëhere. Se mos i kanë vjerë haqirusën, kanë shku djemë të ti në muhakmor, e kanë vra atë kryetorin e gjyqë të ushtarak Turkijës, me të sarrifi kishin thonë, edhe vrasin atë me të sarrifin. Me qëtë vrasje, shkabun, vinë ushtëria, rëthojnë të venin, edhe i morën këtë familjen me gra, me thëmi, me këtë me qu internim për Turki. Shkojnë për Turki, është një vend që thirët në Turki atje, në brusën Tatakala. Shkojnë Tatakala aty, aty e këshin përgjit Lef Nocin. Lef Noci, baba i Lef Nocit pas ka posë më habet me Agjerosën, të kohona të lidhët për zërinit. Me tonë, ma shkurti, Lef Nocin vinë këta levizës shqiptarë atëre, po edhe e morën e vjedhen pi burgit e shtinë me një kacë, këshe për morë mujë edhe e shtinë anije dalin, del Lef Nocin. Edhe kër dhe shkën Lef Nocin vjetë për s'dyti i thot ati kapetonit anijës, thot më mi më morë edhe dyhë. Pas ka pi gjak për bratim të kokon Lef Nocin me adem Agjinin me zërun Agjinin. Dhe të dhe që da dy e fotografiin me veti. Edhe babgjyshi kalëzëjke, dhe vesh ka orë, njoni nga ka prejnë në krashtë që shtu, nga ka thonë hajdu një macne, nga ka shtin dhe me kaj kacë. Kacët të taj kanë morë për ujë, po dy këshën pas shprasta. Ja qesin ka pokën të rohny, ishtin në një atje dhe i qujnë. Kur dje puna, më qitë flamuri me 1912-ën, kjo Lef Noci i merë këta të dytë. Dhe më thonë për ngritin e flamuri të konë Adem Agjia edhe Zërun Agjia aty, si eroje Lef Nocit. Kur Lef Nocit të konë ministri telegrafijës atëre, e pas ka thonë, kur kanë shpollë për mërësien, ja pas ka vërruë e. Anglia, përmbarësien, edhe këta dytë, Vaznia, Adem Agjia, Zërun Agjia, që u mori imi parë, që esin pushë këta aty. E mëndej babgjyshin e nëllin. I thujnë ki më shku më bëti, të e satë pa shtëtoni, ki më shkruë gjenari tina, e më në kalëzhu lojmet ka ka, sa ushtarë ka, shpar qëllime ka, edhe babgjyshi një kohë shkonë aty. Kërë shkonë i binë fije këta që ka shku për shpenim babgjyshi aty, edhe përësitin dikon me vra babgjyshin. Në të vojës pasit, babgjyshi me kalli të jetë sësajde, me shokë, qesin push babgjyshin, për babgjyshë u koni shkath të koni zoti, plumi parë se merë, këtësen vetë bjen nuj aty, vetë e kumë një se 14 vjetë e kumë pas kërë ka dekë, i riu për maj ke menë shumë, e kumë morë tha një shelëne, e kumë qitë në kryve, edhe nuj tha, veç përëjmë mashna, kur gjërë qetërë. Ata të këshyrë për uj, atë dishë, dishë, e pas ka marë uj, e pas ka marë uj, tha dhe shkunë. Kur o të ruë, u që u Koli i ka hupë edhe vjenë në pukë të babgjyshi Hasanit aty. Edhe rrinë një kohë aty, shkojnë babgjyshi këtina, ja blinë kolin. I pas kanë thonë një koli gjokë të kokonë, koli mija, edhe shkojnë i thotë atina nuk i kalëzën që në koni është i zënë në gjithë, po ju bom marak që të koli burë, sa të lybish për të paguj, ja blinë kolin edhe ja që babgjyshit. Rrinë një 2-3 au në pukë babgjyshi aty, mas pukës i hypë kolit edhe vjenë në shpi. A konve që pomja o qelë që e kanë vra, ka dekë. Kua i koli pas ka pas të abjatë, kër o këthyje, në drumë vjetëri, thujem na në këthejë si vje për pjetë, a i koli pas ka hinglohë. Mërë i thujnë mërë koli, hinglima koli zënunit, po të prune kush, kur vjenë babgjyshi. Vetë, pështënë.